بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين الله عز وجل falenderojmë, falen dhe ndihmën vetëm prej Tij e kërkojmë. Paqja dhe bekimi Allahu qofshin mbi pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij të pastër të ndershme, shokët e tij të drejtë dhe besnik, dhe të gjithë ata që rrugën e tij e pasojnë deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër, Allahu të jemi falendërues që na ka udhëzuar në Islam, dhe atij jemi mirënjohës që na ka mundsu ta njohim sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, rrugën e njerëzve të mbar, duke filluar prej sahabëve të ndershëm, pastaj nxënësve të tyre apo të tabeinëve, e pastaj nxënësve të tyre, pra të tabeinëve që quhen etba'u at-tabi'in, pra ndjekësit e pasuesve. Sepse kjo është një rrugë e cila e çon njeriun drejt kënaqësisë së Allahut azza wa jall. Dhe ky karavan që u nis me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam këtë umet, do të vazhdoj deri në ditën e fundit, deri në ditën e Kiametit, do të vazhdoj ky karavan ku këta njerëz do ta përmirësojnë shoqërinë sa herë që ajo fillon ta të pjetës në humnera të devijimit, ku këta njerëz do të kontribojnë në përmirësimin e të tjerëve, fillimisht vetvetes, pastaj të tjerëve. Dhe këta njerëz do të kontribojnë në ngjalljen e sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sa herë që dikush mundohet me e ul apo me ba të humbet suneti e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sepse vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu se një grup nga ummeti im do të vazhdojnë në të vërtetën si triumfues ndaj kundërshtarëve, dhe atyre nuk do të bëj dëm tradhtia tradhtarëve, dhe këta do të jenë në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sunetin e khalifave të drejtë. Prandaj, nëse njeri është në sunet, atëherë le ta falenderoj Allahun azza wa jall për çdo hap. Sepse më mirë është me qenë në fund të karavanit, por pjesë e karavanit të sunetit, se sa me qenë në fillim të karavanit, me qenë ajo lokomotiva e karavanit, por karavani me qenë i devijimit apo i bidatit apo diçka tjetër jashtë karavanit të sunetit. Ashtu që kanë përmend të thotë dietar të ndryshëm që kanë thënë më mirë me qenë bisht në hak, në të vërtetën, se sa kokë në devijim apo në bidat. Dhe kjo shpesh mundet dikon me mashtru. Ata, njerëzit të cilët nuk e kuptojnë realitetin e fesë dhe nuk e kuptojnë realitetin e udhëzimit, kjo mundet me mashtru fakti se nëse dikush e sheh veten se nuk është në atë rolin kryesor të shoqërisë, e sheh veten si pjesë anësore e shoqërisë ose pjesë që qëndron në bishtin e shoqërisë. Dhe këtë mundet me llogarit si dështim apo diçka të ulët apo diçka i lënë mbrapa kështu me radhë. Ndërsa realiteti qëndron ndryshe, se ai që është brenda grupës së sunetit, ndash që në mes, ndash që anash, ndash që në fund, përderisa kontribon që ajo lokomotiv, kontribon që ai karavan me ecë përpara dhe me ecë i sigurt të kështu me radhë, atëra ajo është shumë më i mirë se dikush tjetër që, ose realisht ai krahasim nuk bëhet ky më i mirë, ky ai është i miri, ndërsa dikush tjetër i cili ndoshta është në radhët e parë, ndoshta është fytyrë publike, apo është udhëheqës i shoqërisë, apo ka një post, apo ka një e kështu me radhë,
ama kontributi i tij është në devijimin e njerëzve, është në turbullimin e realitetit, është në verbrimin e tjerëve kështu me radhë. Prandaj edhe robi duhet me qenë falendërues ndaj Allahut Azza wa Jall, nëse ja ka mundsu me kuptu realitetin. Dhe kjo është ai hapi i parë drejt udhëzimit, që fillimisht me kuptu realitetin. E pastaj hapi i dytë është me i vendos hapat në praktikimin dhe në punën me ato mësime të sunetit. Prandaj edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar lutjen apo duan Allahumma arinil haqqa haqqan warzuqni ittiba'ah wa arinil batila batilan warzuqni ijtinabah. Edhe në ditët e sotët kjo dua është shumë e rëndësishme për njerëzit, për faktin se dikush mundet me e pa një fenomen edhe me mendu se kjo është e vërteta. Apo mundet me e pa të vërtetën, por për shkak të rrethanave me mendu se kjo është devijimi. Prandaj edhe duaja është shumë e thurur në mënyrë të përsosur, në mënyrë të përkryer, saqë me pas menu njëri vetë vështirë që kisha arrit në këtë përpilim. Po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i cili të cilin Allah azza wa jalla ka furnizuar me oratori, e ka përpilu këtë dua në mënyrë shumë të përsosur, në mënyrë shumë të bukur. Allahumma arinil haqqa haqqan. O Allah, mundsoma që të vërtetën me identifiku tamam si të vërtetë. Që mos me gabu në identifikimin e të vërtetës, edhe me mendu se e vërteta është ekstremizëm, e vërteta në qenë ka domethënë teprime kështu me radhë. Mirë po, mundsoma që të vërtetën kur të shoh me identifiku që çajo është e vërteta. E mos më mudok e vërtet diçka tjetër. Mos më mudok rruga e shpëtimit një rrugë tjetër. Erinil haqqa haqqan. Ama kash nuk mjafton pastaj. Sepse nëse ti identifikon, por nuk mundesh me ndjek, atëherë përfundimi jot prapë është sigurisht ata që s'kan arrit me identifiku. Prandaj e vazhdon pjesa e dytë, warzuqni ittiba'ahu. Edhe furnizom ose mundsoma me ndjek këtë rrugë, këtë vërtet të cilën ma mundsove me identifiku. Edhe pjesa e dytë, pa cilën nuk ban, sepse në Islam gjithmonë e gjejmë atë mësimin që Allah azza wa jall na ka mësuar të mirën dhe krahas kësaj na ka mësuar të keqen. Do të thotë, na ka treguar xhenetin, pastaj na ka treguar xhehenamin, na i ka treguar punët e mira, po ashtu na i ka treguar punët e këqija, na i ka treguar sifatet e njerëzve të udhëzuar, ashtu sifatet e njerëzve të devijuar. Prandaj kur e lutim Allahun azza wa jall për udhëzimin, nuk duhet të mjaftohemi me aq, por duhet me vazhduar pjesën tjetër. Wa arinil batila batilan. Edhe mundsoma që kur ta shoh batilin, domethënë të pavërtetën ose devijimin, me identifiku që ky qen ka devijimi. Që mos më marr puna tash me përzi hakun me devijim, hakun me batil. Që on pesho që kjo është haku, ama që ky po më do këtë hak. Hajde ti bashkojnë ata këto dyja. Sigurisht që ka ndodhur në grupe të ndryshme për gjatë umetit, e kanë kuptuar që kjo është suneti, rruga ahlul hadithit, ama tash kanë menuar që ata tjerë kanë mirë. Hajde ti bashkojnë ata këto. Prandaj edhe është pjesa e dytë e duas. Erinil batila batilan. Mundsoma që batilin ose devijimin ta identifikoj tamam si devijim. Warzuqni ijtinabahu. Që masi ta kuptoj se ky është devijimi, ta shëmbyllet edhe forca që me ju largu ati devijimi. Prandaj vjen pjesa e dytë dhe furnizon me largim prej tij, pra me urujt prej devijimit. Prandaj njeri do të me pas parasysh këto dua të udhëzimit, të cilat janë duhet me zënë një pjesë të veçantë në ditën e muslimanit. Për shkak se te surja e parë, pra surja hapëse, Allah azza wa jalla ka vendosur këtë dua. Domethënë te surja Fatiha, e cila lexohet në çdo namaz, dhe pa to namazi domethënë është i mangët, aty Allah azza wa jalla ka vendosur këtë dua.
Domthonë është duaja e parë që bëhet brenda Fatihas. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim. Kjo është duaja e parë që bëhet brenda Fatihas. Edhe është duaja e parë në Kur'an. Kur e lexon njëri Kur'anin prej surës Fatiha, te duaja e parë që vjen është duaja e udhëzimit. Prandaj edhe në mesin e atyre lutjeve që ndoshta robi i bën, duhet me zënë një pjesë të veçantë duat e udhëzimit. Sikur se ja muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Po ashtu kjo që përmendëm, arinil haqqa haqqan warzuqni ittiba'a, deri në fund e kështu me radhë. Prandaj duhet robi me bë këtë si praktik që me lut Allahun azza wa jall. Nëse nuk e lut për asgjë tjetër, bile për këtë duhet me lut patjetër. Se pa udhëzim, pa rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk ka shpëtim në botën tjetër. Prandaj pjesë e falënderimit ndaj Allahut azza wa jalla dhe hamdit ndaj tij dhe shukrit ndaj tij është vetë duaja, edhe vetë lutja që Allahu fuqiplot me vazhdu më të udhëzu deri në momentet e fundit. E pas kësaj vëllezër të dashur, vazhdojmë tutje aty ku e kemi lënë herën e kalume duke folur rreth sirës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kësaj biografie të përsosur, e cila na mëson të mirën dhe e don udhëzimin prej devijimit dhe pa të cilën muslimani jeton sikurse një krijesë që s'ka qëllim, një krijesë që jeton së koti. Prandaj edhe duhet që patjetër robi me mësu sunetin e pejgamberit, rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sirën e tij në mënyrë që me identifiku zgjidhjet e tij për gjatë jetës me të cilat ballafaqohet. Dhe herën e fundit në biografinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kemi përmend se pejgamberi alaihi salam në përfundim të haxhit të lamtumirës i porositi ata që ishin me të prej sahabëve që të përgatiten për të nisë rrugës për në Medinë. Dhe kur u largun prej Mekës, u largun nga ana e poshtme e Mekës, nga Thaniyetul Kuda. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju i llogariti pra 10 ditë qëndrimi në Mekë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qëndroi 10 ditë në Mekë dhe duke u largu prej Mekës kur arriti në vendin Ghadir Khum. Në vendin Ghadir Khum. Kjo është do thot një pjesë në të dalurit prej Mekës, dhe aty u nal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ju ligjeroi sërish sahabë. Tash thot mi numru khutbet që i ka marrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë kësaj periudhe të haxhit, na japin do thot një ndjesi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka kuptuar se ky do të jetë ose kjo do të jetë përshëndetja e fundit me sahabët e tij. Prandaj edhe e shohim që në disa vende ka marrë khutbe, sikurse në ditën e Arafatit, pastaj në ditën e Bajramit, pastaj në ditën e tretë të Bajramit po ashtu, dhe tash në ditën e largimit në Ghadir Khum. Dhe aty pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është nal dhe ja u ka marrë sahabëve një ligjerim ose një ligjërat madhështore ku i ka këshillu dhe ua ka përkujtu Allahun azza wa jall. Dhe pas ndër fjalët domethënë që i ka përmend pasi që e ka lavdëruar Allahun azza wa jall dhe ka falendëruar, ju ka thënë amma ba'd ala ayyuha an-nas, ka thënë dine o ju njerëz, fa innama ana basharun yushiku an ya'ti rasulu rabbi fa ujib. Ka thënë dine se on jam njeri i cili veç është duke prit momentin kur do të vjen i deleguari i Zotit tim dhe unë t'i përgjigjem.
Dhe kjo është domethënë e qartë qëllimi i këtyre fjalëve. Është i qartë mesazhi i këtyre fjalëve. Se ati që i bën i deleguar i Zotit vet, është fjala për melekun e vdekjes. Fe ujib, edhe unë ti përgjigjem, është pra që njeriu me ja dorëzu shpirtin Allahut Azza wa Jall. Dhe e ka parapritur këtë hutbe me këtë fjalë që më tregu se jemi në ato momentet kur njeriu, sikur njeriu që është para dekës që lën vasiet. Lën do të thonë një këshill mbrapa, një porosi mbrapa. Dhe ju thot wa ana tarikun fikum thaqalain. Unë po ja ula juve dy gjana të çmuara. Thaqal quhet diçka që është e rënd për nga vlera dhe e rënd po ashtu për të bartë. Ka thënë inni tarikun fikum thaqalain. Po ja ula juve dy gjana të çmueshme, dy gjana të mëdha. Awwaluhuma kitabullahi fihi al-huda wan-nuru fakhudhu bi kitabillahi wastamsiku bihi. Thënë e para e tënve është libri i Allahut. Andaj në të thot është udhëzimi, në të është drita, prandaj kaponi për librin e Allahut dhe mbajuni mirë për të. Thot kjo është ai far vasieti që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam realisht po ja ulan tër ummetit, jo vetëm sahabët që ishin prezent, sepse këto fjalë do të përcilleshin në ummetin e tij deri në ditë sa të ekziston, domethënë dituria në mesin e njerëzve. Dhe ju tha, pra i porositi që të kapën për librin e Allahut, sepse aty është udhëzimi, nuk është udhëzimi asku tjetër. Wan nur, edhe në të është drita, që sikur se po don pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më na tregu që kjo dunja është errësirë. Kjo jetë është sikur një natë e errët ku njeriu nuk mundet as dorën e vet me e pa. Dhe ka nevojë patjetër për një udhërrëfyes. Ka nevojë patjetër për një dritë që ja zbardh vendin ku është duke ecë. Ja zbardh rrugën ka duhet me shku. A është, domethënë, duke shkel në vend stabil, apo është duke shkel në një vend ku do të rrshqet. Pra kështu e këtill është jeta. Dhe një njeri që ecë nëpër një rrugë të tillë, patjetër duhet me pas një dritë, sepse mundet me vendos komën diku me një buzë të humnerës, edhe nuk e din pastaj ku përfundon. Mundet me vendos komën në një udhkryq, edhe më jamaj dika tjetër ka s'duhet me shku. E kur e posedon dritën, ajo pastaj ja ndriçon rrugën përpara, i sheh shenjat që i ka para tij. A me vazhdu drejt ku është rruga sunetit, apo me vazhdu në të djathtë në rrugën e filanit, apo në të majtën rrugën e fistekit. Gjitha këto nuk mundet njeriu me arrit ndryshe vetëse me librin e Allahut Azza wa Jall. Prandaj edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha fakhudhu bi kitabillah. Kapeni tha librin e Allahut. Kapeni librin e Allahut. Do thot al-akhdhu nuk është diçka veç për prekje edhe jo. Al-akhdhu, kapja, do thot me marr diçka. Jo thjesht librin e Allahut me konsideru edhe me trajtu thjesht sikurse veç me marr bereqet prej tij. Veç e prek, sikurse çu bëjnë sufit ose grupacione të ndryshme që marrin bereqet prej seneve, edhe që s'ban, shkon e prek çabën, edhe mendon që me çato tash e murri udhëzimin edhe bereqetin. Shkon e prek një njeri të mirë edhe ec. Madje edhe me librin e Allahut, veç thjesht e prekin e puthën e çet mball, edhe e lan apet në tokë dhe vazhdon. Libri i Allahut nuk është për këtë gjë. Nuk mjafton thjesht veç me kap me çel librin edhe me lexu. Ajo është veç e ki preka kec. Libri i Allahut duhet të merret. Edhe kur merr diçka, pastaj ti e bart me vete. Prandaj ka thënë fakhudhu bi kitabillah. Merrni librin e Allahut, kapuni për ta, wastamsiku bihi
El istimsak është kur kapësh për diçka fuqishëm edhe mbahesh fort për ta. Ç'kjo është el istimsak. Prandaj 2 herë ka përsërit domthon këtë frazë që me aludu në një kuptim të në fuqizimin e kuptimit. Kapuni fuqishëm për librin e Allahut Azza wa Jall. Ai i cili kapet fuqishëm, ai sikur me qenë duke ra për një objekti të lartë, për një lartësie, edhe paprit mas kapësh për një litari. A kapësh për të vesh me 2 gisht? Jo. A kapësh me 1 dorë? Jo. Sepse poshtë shëndron zjarri, poshtë shëndron humnera, poshtë shëndron shkatrimi. Andaj njëri kapët fuqishëm me 2 durët e tij sa të mundet e me kamë me këtë trupin e përqafon. E përderisa nuk arrim në librin e Allahut Azza wa Jall me kap në këtë mënyrë. Anë vetë thjesht vizualizoje që shkapësh për diçka se tutesh me ra poshtë. Qashtu kapu për librin e Allahut Azza wa Jall. Kur vjen një ajet, vjen një hadith, vjen një këshill prej librit të Allahut, kapun në qatë formë sikur se je duke u tutë se po bjen mbrapa. Sikur se ato fjalë tjera pastaj që i dëgjon, të cilat nuk janë në përputhje me librin e Allahut, që shfrigohet njëri se mos po bjen në to. Pastaj edhe nuk ka qef asmini se mos pahiri po anon njëri me i shikua dhe elshon librin e Allahut. Andaj do më thënë kjo ish një këshill e fuqishme prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se çysh do të me trajtu pra librin e Allahut. Dhe pjesa e dytë pastaj vazhdoi, tha wa ahlu baiti. Dhe pjesa tash thot po ja u la 2 gjana të çmueshme. Libri i Allahut dhe e dyta çka ish ahlu baiti. Ahlu bait quhen antarët e familjes. Antarët e familjes. E në këtë rast, kush ishin antarët e familjes e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që quhen ahlu bait ose ahlul bait. Edhe besoj që këtë fjalë keni një shumë, edhe ma shumë moni me një tek një grupi devijuar, përkatësisht rafidit ose ndryshe që quhen shiat, të cilët ka cilën e përmenin këtë fjalë. Na jena ahlu bejtin, na dojna ahlu bejtin, na ndjekum ahlu bejtin e kështu me radhë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, madje me këtë hadith për cilin jemi duke fol, ata përmendin shumë, shiat e përmendin shumë këtë hadith. Dhe me këtë argumentohen që ata janë në të vërtetën, ata janë në hak, ata janë. Prandaj njeriu që e përmendëm në fillim duhet me qenë syçel që më lut Allahut Azza wa Jall. Mundsoma me pa cila është e vërteta, me identifiku cila është e vërteta. Se vjen dikush edhe ti përmend këtë hadithe, e ta turbullon mendjen, edhe mendon që me të vërtetë shiat janë të udhëzuarit. Sepse edhe ata argumentohen, edhe domethënë grupet e devijuara argumentohen me diçka prej teksteve. Se nëse nuk ka asnjë tekst me cilin argumentohen, atëre nuk ka dikush që i beson. Ama edhe ata argumentohen me diçka prej teksteve. Po argumentohen në mënyrën e gabuar, argumentohen në mënyrë të seleksionuar e kështu me radhë. Dhe ahlu bejti, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pe ja u lë Kur'anin dhe ahlu bejtin, familjarët e mi. Kush janë familjarët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Vet do thot leksikoni i gjuhës ose mënyra e të folurit kur thot dikush familjarët e mi, të parë që hynë në këtë përmendje janë ata njerëz ose ajo kategorie njerëzve pa të cilët nuk formohet një familje. Pa të cilët nuk formohet një familje. Nuk mundesh me thënë kjo është familja jam, aty me pas për qëllim mas pari, do më thonë aty me pas për qëllim nipin, djalin e haxhës, djalin e hallës, djalin e tezës. Jo, kur thu kjo është familja jam, mas pari kush hyn aty? Mas pari hyn gratë e personit, gruaja e personit. Për shkak se familja çaty nis. Familja nis me martesën e 2 personave, ku pastaj fillon të rritet domethënë familja. E këta hyn domethënë në radhën e parë hyn tek familja. Pse po përmendim këtë?
për shkak se hadithet e tjera që kanë ardhur në përmendjen e Ahlul Beitit, shiat i kanë marrë dhe i kanë keq interpretu. Sepse ka hadithe tjera ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka folur për Ahlul Beitin, i ka përmend Fatimën, Aliun edhe dy fëmijët e tyre, Hasanin dhe Husejnin, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Dhe shiat kanë thënë se Ahlul Beit quhen këta dhe pasardhësit e tyre. Dhe çdo kon tjetër e kanë preashtu. Mirë pas, arsyeja pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përmend këto tekstualisht, është se mundet me ardhur dikush me thënë, çysh ka mundësi ti dhëndrin peshtish në familjen tënde. Dhëndri nuk është pjesë e familjes. Edhe me thënë dikush se familja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë veç gratë e tij. Aisha, domethënë Hafsa të tjera. Veç gratë e tij në familja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe eventualisht domthon vajzat e tij. Djemti kanë vdek të vegjël, gratë e vajzat e tij. Kjo është familja e ngushtë e personit. Ama nuk ka mundësi dikush me thënë, familja e filanit janë djemt, nipat e tjera, mi pra ashtu gratë. Ndërsa shiat e kanë bokët. Dhe kanë vendos në atëfar Ahlul Beitin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i kanë fut vetëm Aliun, Fatimën edhe pasardhësit e tyre. Realisht jo këtë pasardhësit, mirë po Hasanin, Husejnin e pastaj pasardhësit e Husejnit. Vetëm këta i kanë shtinë në Ahlul Beit. Ndërsa gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i kanë preashtu. E që kjo është domethënë diçka që bie ndesh edhe me logjikën. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i ka përmend në për këtë hadithe gratë e tij. Pse? Sepse ato hyn në mënyrë më parsore në fjalën familje. Mirë po frika ka qenë se mos ndoshta dhëndrin e tij dikush peqet prej familjes tij, sikurse Aliun radhiyallahu ta'ala, të cilin ka pas edhe dhëndër, po djalë të Axhës. Ama kërkush domethënë në ato suazat normale nuk thot, "Ky është djali i Axhës jam, është familja jam, që këtë dhëndër këtu e kam familje", e gratë veta mos më shtin në pjesë të familjes. Ama sikur që domethënë ne kemi përmendë dhe dim mirë se bidatxhit, grupet e devijuara, ata bin ndeshë me logjikën e shëndosh. Prandaj këtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë wa ahlu beiti. Po ja ula Kur'anin dhe Ahlul Beitin. E të Ahlul Beiti hyn pra mas pari gratë e tij. Pastaj hyn fëmijët e tij, do të gjitha vajzat e djemt e tij, pse i kanë vdek të ri, të vegjël. Pastaj hyn fëmijët e Aliut radhiyallahu ta'ala anhu, hyn fëmijët e Abbasit radhiyallahu ta'ala anhu. E gjithë pasardhësit domosdoshmë që janë të Ebu Talibit. Në gjithë këta hyn në Ahlul Beit, nëse janë musliman dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe arsyeja pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përmend këtu, ka thënë Kur'anin dhe Ahlul Beitin, është fakti se këto dy nuk ndahen. Sepse për me kuptu gjendjen e një personi dhe me kuptu personalitetin e tij, kush mundet me kuptu mas shumë të njërin se sa vetë familja e tij. Thotë se ne mundna me njoft një personalitet, ama ja njohim vetëm anën e tij publike, kur ajo është në publik me njerëzit. Ndërsa anën e tij private, në familje, çka flet, çu sillet, çka vepron, e tjera, ato nuk mundesh me e ditë. Nëse ka dikush që mundet me njoft dikon mas miri, janë familjarët e tij, janë rrethi i ngushtë i tij. Prandaj edhe kanë përmend do thotë ulemat që arsyeja pse këtu përmend Ahlul Beiti, realisht kthehet tek vetë mësimet e praktika e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj edhe e gjejmë që Aisha radhiyallahu ta'ala anha, edhe Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, të cilët dytë kanë qenë pjesë e Ahlul Beitit, kanë qenë për transmetuesve më të mëdhaj të hadithet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Domethënë Aisha edhe Ibn Abbas, të dytë kanë qenë pjesë e Ahlul Beitit. Ndërsa shiat këta i largojnë. E largojnë Aishën, madje e ofendojnë, e fyjnë, e bëjnë tekfir.
E largojnë pashtu dohen pasazhet e Abbasit, mesin e tyre Ibn Abbasin radhiyallahu ta'ala anhu, i fyni, i bajnë tekfir dhe kapën vetëm tek Aliu, Fatimja, Haseni dhe Huseini radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithet e këtilla që kanë ardhur në këtë formë, për me kuptu, gjithmonë e kemi përmend se për me kuptu njeriu realitetin e fesë, realitetin e teksteve fetare, se çka ka dështë me thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një këshillti, duhet me i tubu argumentet. Nuk shkon dohen me marrë në mënyrë të seleksionuar, veç një ajet me lexu, edhe tjerat me anashkalu. Argumentet duhet me u tubu. Dhe kur i shikojmë argumentet e tjera, ka plot hadithe që kanë ardhur në këtë formë. Po ja u lot dy gjana. A ju kujtohet ndonjë hadith që ka ardhur në këtë formë? Gjithmonë e para është Kur'ani, pastaj Suneti. Ka hadithe që ka thënë, po ja u lot dy gjana, Kur'anin dhe Sunetin tim. Pastaj ka transmetime tjera ku përmendet Kur'ani edhe diçka tjetër, përveç Sunetit. A ju kujtohet? Një lloj Suneti. Po pra. Domethënë ka hadithe ku përmendet, po ja u lë Kur'anin dhe Sunetin tim, pastaj ka hadithe ku përmendet, po ja u lë Kur'anin dhe Sunetin e halifave të drejtë. Është fjala për 4 halifët e parë mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe është ky hadithi që përmendëm tash, po ja u lë Kur'anin dhe Ahlu Bejtin. Dhe kur i kanë tubu gjitha këto, ulemat kanë ardhur domethënë në përfundime që këto trija nuk mundën me u nda për njëna tjetrës, se janë sinonime të njëna tjetrës. Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, suneti i halifëve të drejtë dhe suneti i Ahlu Bejtit, ose të kuptuarit e fesë sipas Ahlu Bejtit. Ahlu Bejtit jo shiat, po sipas Ahlu Bejtit familjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku aty hyn domethënë Aliu radhiyallahu ta'ala anhu, hyn Ibn Abbasi radhiyallahu ta'ala anhu, hyn vet axha e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Abbasi e kështu me radhë, nipat e tij e kështu me radhë. Do të gjithë këta hyn në këtë emërtim. Pra nuk mundemi këtu domethënë vet këto transmetime e gjujnë poshtë interpretimin e shiave, sepse ata bin vetë në kundërshtim me këto hadithe. Ne pretendojnë që na jena Ahlu Bejt, në anën tjetër i shajnë 3 halifët e parë. Që shka mundësi domethënë me u përputh pastaj këto dyja. Përderisa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, po ja u la sunetin e halifëve të drejtë, Abu Bekrit, Omerit edhe Uthmanit, pastaj Aliun. Ata ja anashkalojnë 3 partë e marrin vetëm Aliun radhiyallahu ta'ala anhu. Prandaj kjo bën ndesh me hadithet e tjera, po ashtu me vet këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po këtu ka qenë edhe një urtësi pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përmend këtë hadith në këtë formë. Sepse në vazhdim të hadithit thot: "Udhakkirukumullah fi ahli bayti, udhakkirukumullah fi ahli bayti, udhakkirukumullah fi ahli bayti." Po ja u kujtoj ose po ja u përkujtoj Allahun në Ahlu Bejtin, në familjen time. Po ja u përkujtoj Allahun në familjen time, kine frikë Allahun në familjen time. Në këtë formë. I ka porosit sahabët, sepse e ka ditë që kjo është janë momentet të fundit, ose është ai fartubimi i fundit i këtill, dhe i ka porosit që keni parasysh familjen time, keni parasysh antarët e familjes sime. Dhe ka thënë fa innahuma, në një transmetim tjetër, ka thënë fa innahuma lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd. Ka thënë sepse këto dyja nuk ndahen për njëra tjetrës deri në momentin kur do të takohemi tek hauzi, pra në ditën e Kiametit. Pra Ahlu Bejti, familja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nuk ndahet pej librit të Allahut azza wa jall deri në ditën e Kiametit, deri në ditën kur do të takohemi me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam te hauzi. Edhe kjo është një realitet, sepse pasi që Aliu radhiyallahu ta'ala anhu ka qenë pjesë e Ahlu Bejtit, në njëjtën kohë Aliu ka qenë një grusht i fuqishëm kundra bidatxhive.
Dhe nëpërmjet Aliut radhiyallahu ta'ala anhu janë bërë të qartë dy grupe të mëdha të bidatit. Shiat edhe Khawarijt. Shiat edhe Khawarijt. Dhe domethënë Khawarijt kanë qenë grupi i parë i bidatit që është paraqit, dhe mënyra që ata kanë kuptuar fen nuk ka qenë përputhje me mënyrën e kuptimit të fesë sipas Ahlul Bejtit. Pra, në këtë rast Aliut radhiyallahu ta'ala anhu edhe Ibn Abbasit. Se të dytë kanë pas probleme me Khawarijt. Khawarijt domethënë në fillim kanë dalë për shkak të Aliut, sepse s'janë pajtuar me Aliun në një mesele, e pastaj kanë bërë tekfir, pastaj ka pas Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu me ta debat dhe u mundu m'ja u shpjegu fen, edhe Ibn Abbasin e kanë refuzu, e kanë vazhdu në vetën. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për në këtë hadith po i njofton, po ju tregon që kapuni për këto dyja. E sikur Khawarijt ta kishin praktikuar këtë hadith, nuk kisha ardhur puna do thotë që me e nis këtë bidat. Me e nis këtë bidat. Pse? Se ka qenë domethënë lufta dhe Aliu radhiyallahu ta'ala anhu pas ka zgjidhur një person për me gjykun mes mos pajtimit që e kanë pas, e këta kanë refuzu. E kanë refuzu gjykimin e njënit prej antarëve të Ahlul Bejtit, i cili në njëjtën kohë ka qenë edhe antar i njëri prej 4 halifëve të drejtë dhe ka qenë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Doni ka pas 3 sebepe që njerëzit më dëgju dhe më ju nënshtru. Mirpo, Khawarijt kanë zgjedhur një rrugë tjetër. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në çet khutbë në Ghadir Khum ka filluar me u sqaru njerëzve me ju fol për vet Aliun radhiyallahu ta'ala. Këtu është ajo, pra e kuptojmë realitetin dhe mesazhin e kësaj khutbeje dhe mesazhin e kësaj këshille, që po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pe Kur'anin dhe Ahlul Bejtin. Pra, filloi me ju tregu sahabëve për vlerat e Aliut radhiyallahu ta'ala anhu dhe me ju tregu që Aliu është i pastër në nderin e tij, sepse për shkak të disa ndodhive në Yemen, pra kemi përmend në takimet e kaluara që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte thënë Aliun në Yemen me u mësu fenë me gjyku. Dhe për shkak të disa veprimeve të Aliut atje, dikush për njerëzve kishte filluar me marr, do thotë çndrime ndaj Aliut, me mendu që Aliu është duke gjyku si pas mendjes së tij, si pas tekave të tij, e kështu me radhë Aliu po bën zullum në gjykimet e tij, kështu kanë nisë me mendu. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dashur sahabët e tij mos milon me ra në këtë kurtha të shejtanit. Mirpo m'ja u bë qartë që kush është Aliu radhiyallahu ta'ala anhu dhe se ai është i pastër dhe se ai ka pas drejt në gjykimet e tij dhe ka qenë njeriu besnik, njeriu i drejtë e kështu me radhë. Dhe pastaj në fund pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka kap Aliun për dorë dhe ka thënë: "Alastum ta'lamuna anni awla an-nasi bil mu'minina min anfusihim?" Ka thënë: a nuk e dini ju, a nuk keni dieni se unë jam më parsor për njerëzit sesa vetja atyre? Kjo është pjesa e ajetit që Allah azza wa jall e ka zbrit, që ka thënë an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim. Pejgamberi është më parsor për besimtarët se ata se vetja atyre. Ne këtë gjithë e dim se kur vjen puna a pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, apo tekat, apo vetja jonë, apo jeta jonë, apo pasuria jonë, atëherë venin e parë ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka bërë këtë pyetje. A nuk e dini ju që unë jam më parsor për besimtarët se vetja atyre? E kanë thënë bela ja Rasulullah. Po i dërguari i Allahut. Ç'është është? Pastaj ka vazhdu. Ka thënë men kuntu maulahu fa inna hadha maulahu. Ka Aliun për dorë. Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Ka thënë ai për cilin unë jam personi dashur, dine se edhe që ky ka me qenë i dashur për ta. O Allah,
bane të dashur atë person që e do Aliun dhe armiqësoje atë person që armiqëson Aliun, radiallahu ta'ala anhu. Pra ja u ka bo domethënë të qartë që nuk mundesh me e do ti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ose me e do Aliun prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se kush e do pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ka me dasht Aliun patjetër. Se Aliu ka qenë fillimisht djali i Axhës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ka qenë ai fëmia që është rrit dhe është eduku prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se e dim që e ka marrë pejgamberi alayhis salam Aliun prej sa ka qenë i vogël me rrit. Se Axha i vet ka pas shumë fëmijë, ka mujt me unë gati, njëri ka marrë Aliun, njërin vllai tjetër. Njëri ka marrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe një fëmijë tjetër ja ka marrë një vëlla tjetër. Edhe Aliu radiallahu ta'ala anhu është rrit në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është eduku prej tij edhe prej Khadijës radiallahu ta'ala anha. Pra ka qenë sikur fëmia i vet, vetëse dihet që ka qenë i Ebu Talibit radiallahu i Ebu Talibit. Se e mësu këtë i përmenum këta emnat, me thënë radiallahu ta'ala anhu, mirë po Ebu Talibit nuk ka vdek në Islam, prandaj nuk themi. Dhe ja u ka bot qartë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që nuk mundi me da Aliun prej pejgamberit alayhis salam. Dhe aty ka bot dua që kushdo që do Aliun, Allah duaje. Dhe kushdo që e armiqson Aliun, o Allah armiqsoje. E këtu do më thënë, grupet e bidatit pastaj bin ndesh me pretendimet të tënve, kënej do hënë Khavarijt kanë pretendu se jënë në hak, jënë në të vërtetën, e në anën tjetër e kanë urrejt Aliun radiallahu ta'ala anhu, madje e kanë bë të këfir. E kjo aludon pra qartazi në humbjen dhe në devimin e tyre, Allahu na ruajt për tyre dhe i mallkoft. Dhe me këto pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Ghadir Khum ja u ka bot të qartë njerëzve dhe sahaba në përgjithësi dhe gjithë umetit ti në përgjithësi se si duhet me usjell me ehlu bejtin e tij. Dhe thamë pasaj që shiat e kanë deformu këtë kuptim dhe kur e tjerë pak më shumë meselën e shiave e kupton se komplet orientimi i tënve ka qenë në baza të etnicitetit. Sepse, që kanë bo? E kanë veçu, do më thënë ehlu bejtin, ose e kanë kufizu ehlu bejtin vetëm të Aliu, Fatimja, Hasen dhe Huseini. Pastaj nuk kanë vazhdu të pasarësit e Hasanit, radiallahu ta'ala. Mi po kanë vazhdu vetëm të pasarësit e Huseinit, mi llogarit që këta janë ehlu bejt. Dhe jo tek gjithë pasarësit e Huseinit, mirë po vetëm tek ajo loza e Huseinit që ka qenë prej gruas së tij persiane. Sepse shiat, tash që janë të vendosur tamam në Iran, edhe atëherë kanë qenë dohen me prejarë dhe prej Persis, Persia ka qenë në Iran, në një pjesë të Irakut, shiat pra janë persian. Dhe komplet fenë e tënve dohen e kanë lidh me etnicitetin e tënve. Edhe shentrinë e imamëve tënve nuk e kanë pranu me qenë prej pasazhve të Hasenit radiallahu ta'ala anhu. Edhe pse Haseni ka qenë më i madh se Huseini. Ama e kanë veçu Huseinin. Edhe prej Huseinit nuk i kanë pranu ata fëmijë tjerë që i ka pas prej grave tjera, mirë po vetëm lozën që e ka pas prej gruas së tij persiane. Se Huseini e ka pas një gru persiane. Edhe vetëm fëmijët që kanë ardhur prej lozës së saj i kanë llogarit imam dhe i kanë shenjtru. Ndërsa të tjerët jo. Të tjerët jo. E kjo është domethënë ajo farë që Allah Azza wa Jall ka dësht me auqit në pa ftyrën e tënve. Se dikush edhe fen mundohet me shtrembru vetëm për me i rujt interesat e veta, qofshin interesa financiar, qoftin interesa të pushtetit, apo interesa të etnicitetit e kështu me radhë. Ama
Islami na ka pastru prej gjanave të këtilla, prandaj edhe gjejmë domethënë që selefi e kanë përmendur që sa më shumë që njeriu në zemrën e tij hyn etniciteti dhe nacionaliteti, çaq më shumë del imani prej asaj zemre. Çaq më shumë del imani prej asaj zemre. E ne domethënë si musliman dhe ndjek sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duhet me kuptu këtë realitet. Që mos me ra në shkallën në deregjen e shiave, rafidhive. Edhe mu që do më thënë me madhru etnicitetin, jo kombi, jo shqiptaria, jo s'diçka, me llogaritë sikurse kjo është ajo që e dan hakun prej batilit. Si të është dikush një nacionalitet tjetër, veçanërisht nëse është me një farë nacionaliteti që na kena pas një farë problemi me ta, po muslima, ma se ajo është i filan nacionaliteti. Ajo është gabim total. Ndërsa nëse është i nacionalitetit tonë, po kjo vllai joni, kjo është i gjakut ton, edhe kjo është pra e gabuar. Mirë po, çdo sen duhet të shkojnë në përputhje me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për atë edhe dietarët kur kanë përmend punën e Ahlul Beitit, edhe pasardhësit, që quhen loza sherife, pra loza e nderuar e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kanë përmend kusht aty, ka thënë se ato do të më qenë njerëz në sunet. Që atëherë quhen njerëz me prejardhje të nderuar, pra njerëz që janë të Ahlul Beitit. A nëse nuk janë sunnet, ose nuk janë në islam, nuk quhen njerëz të Ahlul Beitit. Pse? Atje për këtë kemi argument në Kur'an, librin e Allahut azza wa jall, kur Allahu fuqiplot ja ka thut tufanin Nuhut alayhis salam. Dhe djali i Nuhut ka qenë në kufër. Edhe ka mohu, edhe pse Nuhu ka thirr, e ka mohu, madje në momentet e katastrofës e ka mohu. Dhe pasaj kur Nuhu alayhis salam i ka drejtuar Allahut azza wa jall për djalin e vet që ti më ki premtu që familjen tëme ki me rujt, Allahu azza wa jall e ka çortu Nuhun dhe i ka thënë innehu laysa min ahlik. Ai nuk është pjesë e familjes tënde. Innehu amalun ghayru salih, sepse ai ka punu punë jo të mira. Do thotë prandaj edhe nuk mund të quhet Ahlul Beit dikush që nuk është në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ashtu që nuk ka qenë Ahlul Beiti Nuh, djali i tij, domethënë që ka qenë drejt për drejt, pra me lidhje, vetëm pse e ka kundërshtu pra rrugën e babës vet, e ka kundërshtu rrugën e shpëtimit, rrugën e Allahut azza wa jall. Prandaj edhe te Ahlul Beiti dietarët kanë përmendur që quhet Ahlul Beit atëherë kur është në sunet. Momentin që është në sunet nuk e gëzon pra epitetin e Ahlul Beitit. Disa dietarë pastaj e kanë përmend, domethënë një koncept më të gjanë, se kanë thënë këtu kur po thotë Allah azza wa jall wa Ahlul Beiti, është fjala për gjithë dietarët e sunetit, sepse ata janë Ahlul Beitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa ata do më thënë janë më afër me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se sa dikush tjetër që ka gjakun e familjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në venat e tij, ama nuk e ndjek rrugën e tij. Do më thënë dikush që është në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është më afër me ta, edhe nëse nuk i rrjedh gjaku i lozës së tij. Prandaj edhe këtu kanë futur, domethënë i kanë futur dietarët e ehlu sunnetit, Allahu na mësoft me ndjek rrugën e tyre. Dhe pas kësaj, do në këtë vend shiat e madhrojnë, edhe këtë ditë e madhrojnë, Ghadir Khum, bile me po me këqy libat e të në pahiri me lyp në internet arabisht, Ghadir Khum, qëtë do më thënë burimit të shiave me të madhe, sepse ato pastaj e kanë rrit, do më thënë këtë ngjarje shumë, edhe atë vend e madhrojnë, atë ditë e madhrojnë, Ghadir Khum, pse që atë ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas ka fol mirë për Aliun radhiyallahu ta'ala anhu, që sipas tyre me thojza, pibika se ka fol mirë për ta, për shiat. Ama realiteti do të qëndron komplet ndryshe. E kur tanini do të thonë ikon për shia të përmend Ghadir Khum, se e përmendin shumë, Ghadir Khum do të më kallëzu që bash Ghadir Khum
Khutbeja që o majt atë ditë është kundra juve, kundra shiave pra. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e vazhdoi rrugën e tij drejt Medinës, dhe kur u afru afër Medinës u nal në Dhul Hulejfe, cili është pra vendi i Mikatit sot, ku është xhamia e Mikatit, dhe është vendi ku njerëzit nisin për haxh dhe umre. U nal në Dhul Hulejfe dhe aty ka bujt atë natë, sepse ka qenë traditje e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që mos me shku njerëzit në familjet e tyre natën, edhe mi gjetë që shtojnë gafil. Nuk e din njëri në çfarë gjendje ka familjen, çysh e ka me hyn natën. Prandaj ka pas traditë që nëse ju ka afru Medinës natën, u nal jashtë Medinës, ka bujt çat natë, tani të nesërmën ju ka shku lajmi në Medinë që ko kanë të arë këta për rrugës, edhe familjet janë përgatit gratë, domethënë janë zbukuru për burrat e tyre, e kanë gjithë pra janë përgatit në formën më të mirë. Në mëngjes, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, momentin që ju ka afru Medinës shumë tash kur ka vazhdu rrugën, momentin që ka pa Medinën, ka bë 3 herë tekbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. E di domethënë që tekbiri në Islam bëhet për rast të gëzimi dhe pejgamberi ose madhrimit të Allahut azza wa jall, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka pa Medinën është gëzu. Prandaj ka bë Allahu akbar tekbir 3 herë dhe ka thënë la ilaha illa Allahu wahdah la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. آيبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. Ka thënë nuk ka të adhuruar të denjë përveç Allahut, i cili nuk ka ortak, nuk ka pushtet dohen përveç tij, dhe atij i takon pushteti dhe hamdi pra falënderimi, dhe ai është qadir, pra që mundet me bë çdo gjë. Aibun të penduar ose të kthyer, taibun të penduar, abidun adhurues, sajidun pra namazli, li rabbina hamidun falëndërues ndaj Zotit ton. Allahu e ka majt fjalën sadaqa wa'dahu, pra e ka majt premtimin e tij, e ka ndihmuar robin e tij dhe i ka mposht aleancat i vetëm. Pra kjo është një dhikër me cilin madhrohet Allahu azza wa jall, edhe është pjesë e dhikrit të kthimit nga udhtimi. Pastaj gjatë paraditës pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka hyrë në qytetin e Medinës dhe sani i parë që ka bë, kjo është traditë e mirë dhe është vetë rruga e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sani i parë që ka bë, ka shku në xhamin e tij, i ka fal 2 rekate, pastaj ka shku në shtëpi. Kjo është një sunet i harruar realisht, edhe s'përmendet thuja kërkuheq që njeri kur të kthehet për një udhtimi, mas pari do të shkon e viziton xhamin e vet. Dhe aty i fal 2 rekate. Jo për madhrimin e xhamis, por për madhrimin e Allahut azza wa jall. Që më tregu se përmallimi më shumë ka qenë për Allahun fuqiplot, edhe pse na ka shoqëruar gjatë gjithë rrugës. Mirë po, kur kthehet njëri në shtëpi, kjo është pjesë e falënderimit që shkon në xhami, i fal 2 rekate, pastaj me shku në shtëpinë e tij dhe me taku pjesën tjetër të antarëve. Kur është kthy pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Medinë për haxhit të lamtomirës, e ka taku Ummu Sinan Ansarien, dhe e ka kuptuar që ajo nuk ka ardhur në haxh me muslimant në këtë haxh, dhe i ka thënë ma mana'aki an tahujji ma'ana, çka të ka penguar që më ardh haxh me neve. Ajo ju ka përgjigjë, ka thënë lam yakun lana illa nadihan. Ti kena pas veç 2 deve. Dhe burri pra i zotit shtëpis, njërin deve ka marr me veti, dhe ka shku në haxh vet bashkë me djalin e vet, ndërsa devën tjetër u desht më na lën neve në shtëpi që me pas dohen mundësi me i kry punët e shtëpisë, sepse ata e kanë përdorur dohen devet për me bart ujë. Kanë shku me deve, kanë marr ujë për mu furnizu,
Prandaj edhe është desht me qëndru në shtëpi. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë fa idha kana ramadanu i'tamiri fihi fa inna umratan fi ramadan ta'dilu hajjatan, ose në transmetim tjetër hajjatan ma'i. Ka thënë kur të vjen muaji Ramazan, atë ka thënë shko bënë një umre, sepse një umre në Ramazan barazohet në shpërblim me një haxh, ose në transmetim tjetër barazohet me një haxh me mu, pra me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe ky është hadithi i famshëm që përmendin dietar, kur flasin për vlerën e umrës në Ramazan, që një umre që bëhet në Ramazan e ka vlerën sikurse me pas bë një haxh me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kjo kuptohet, nuk e mbulon haxhin, por e ka vlerën e tillë. Edhe nuk e arrin domethënë atë gradën sikurse që arrin haxhi faljen e mëkateve, ama në vlerë është sikurse me kry një haxh me pejgamberin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pra kjo është kthimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Medinë pas haxhit të lamtumirës, do thot një ndodhi madhështore në historinë e vetë muslimanëve, po ashtu edhe në historinë e gjithë njerëzimit, sepse atë ditë Allah azza wa jall e përsosi fen e tij, i përsosi normat e fesë së tij, dhe kjo ka qenë bereqet për gjithë njerëzimin, jo vetëm për muslimanët. Dhe me përfundimin e këtij haxhi fillon më veç pjesa, ose me qenë kushtimisht epizodi i fundit i pjesës së jetës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pas kësaj më fillon me u përmend ngjarjet që i kanë parapri sëmundjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ndarjes së tij prej kësaj bote, të cilat vërtet kanë qenë ngjarje mbreslënse dhe kanë qenë një sprovë e madhe për muslimanët. Dhe me lejen e Allahut azza wa jall, inshallah në takimet e radhës do t'i përmendim edhe këto pjesë të biografisë së pejgamberit ton të dashur, mësuesit ton të shtrenjtë, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Lusim Allahun azza wa jall që më na fal, më na udhëzu dhe më na forcu e më na strehu në xhennetin e tij. قولوا قولي هذا واستغفر الله لي ولكم واتوب الى الله.